Ligjërata e sotit ka të bëjë me zbritjen e Isaut a.s. Pra prej shenjave të mëdha të kiametit është se Isau a.s. do të zbres prej qiellit. Nga se prej besimit të ehlusunetit është se Isau a.s. nuk ka vdekur, nuk është kryqëzuar. Walakin shubbiha lahum, mirë po, atyre ju është bërë kinë se e kanë kryqëzuar Isaun a.s. Dhe si pas transmitimeve thuhet se ai i cili ka shpionuar apo e ka tradhtuar Isaun alayhis salam, Allahu subhanahu wa taala e ka bërë që, do të thonë, ai ta merr formën apo hijen e Isaut alayhis salam në mënyrë që ai të kryqëzohet në vend të Isaut alayhis salatu wassalam. Ndërsa për Isaun alayhis salam thot inni mutawaffike Urafi ukejlej, ty do të vëndojnë gjumë pra dhe do të ngriti të kun, thot Allahu subhanahu wa ta'ala. Sa i përket cilësive të Isaut a.s. është përmendur dhe me thonë se ka qenë njeri normal, as shumë i gjatë, as shumë i shkurt, dhe me thonë ka qenë i bardh, nuk ka qenë shumë i zi. Flokët i ka pasur pak si kaqorela, gjoksin e ka pasur të gjërë, do më thonë, gjoksin e gjërë, këto e në që janë transmituar në për hadithe. Dhe prej cilësive që janë përmendur është se flokët i ka pasur sikur të ketë dalë prej banjës, do më thonë, i ka pasur sikur të lakta. Do më thonë, vinë sikur se të lakta, jo të thatë. Dhe këto hadithe janë transmituar tek Buhariu dhe Muslimi, dhe më thonë, transmiton Buhariu nga Ibn Abasi, dhe po ashtu Muslimi nga Ebu Hurejra, se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam madje ka përngjasuar Isaun aleyhi salam me njërin prej sahabëve të ti, dhe më thonë, ka thonë, është Ekrabun Nasi Shebehen bi Urwat ibn Mes'ud e Thekafi, është prej njerëzve më të ngjashëm me Urve ibn Mesud e Thekafiu. Më thonë, më shumë ti që ngjan me këtë sahabi të ndershëm. Urve ibn Mesud e Thekafi, dhe më thonë, është prej sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe e ka pranuar islamin pasi që pejgamberi alaihi salam është kthyer prej Taifit, sepse fisi Thekif, apo Thekafi nga fisi Thekif, quhen Thekafi njerëzit. Fisi Thekif, dhe më thonë, ka qenë i vendosur në Taif, fis i cili ka banuar në Taif. Dhe ky sahabi e ka pranuar islamin pasi është kthyer për pejgamberi alayhis salam. Se pejgamberi alayhis salam, ju dini se ka shkuar në Taif, dhe më thonë, për t'u shfaqur davetin e ti, apo thirjen e ti fisit Thekif. Dhe ky sahabi e ka pranuar, dhe më thonë, pasi që është kthyer pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej atje. Si do të zbres dhe kur do të zbres Isau alaihi salatu wasallam? Pasi që del Dejjali, dhe më thonë, dhe ta bëj atë fesadin tokë, me lloj-lloj fitnesh, lloj-lloj sprovash, lloj-lloj telashesh, dhe kur don Allahu subhanahu wa taala që të zbres një fitne mbi një vend apo mbi një kohë të caktuar, nuk ka askush që mund ta ndërprej. Domethënë, gjitha sebepet përmblidhen që ajo fitne të ndodh. Kështu do të ndodhë edhe me Dejjalin. Kur del Dejjali, domethënë, kur zbret dhe ta bëj atë fesadin tokë, bëhet sebep që ti largoj shumë njerëz, pra, dhe ti devjoj, atëhere ka fundi, do me thonë, i qëndrimit të ti në tokë, i misionit të ti, do të zbres Isau a.s. dhe do të avras atë, sepse ndër misionet e Isau a.s. dhe ndër urëtësit, sepse i do të zbres, është që të avras Dejjalin Allahu e Malkoft. Dhe do të zbres në grupin e ndihmuar dhe palën e shpëtuar që i ka përmendur Muhamedi a.s. se ata do të luftojnë deri para kiametit. Më thonë, një grup, një palë do të jenë që do të vazhdojnë të luftojnë deri para ditës së gjykimit dhe nuk do të largohen pra prej hakut.
vendi ku do të zbres në bast haditheve do me thonë është indel menaret il bejda tek minarja e bardh shërti Dimeshk në lindje të Damaskut, do me thonë në nën lindore të Damaskut apo krye qitetit të Siris së sodit, do të zbres në këtë vend. Mirë po, nuk ka vend në Damask që njifet vetëm si minare, do me thonë nuk ka vend ku ka vetëm minare të bardh. I bënkethiri e sëqaron këtë se qka është për qëllim, thot, u alej se bidimëshk menare të në tarëv bishërkije, thot, nuk ka në Damask minare e cila njifet si minarja lindore përveç asaj e cila është në anën lindore të gjamis e me vite. Më thonë gjamia e me vite që është në Damask, në anën lindore të gjamis ka një minare e cila quhet minarja lindore, apo el minare Minaret ul Bejda Bishark Dimesh, do me thonë lindje. Dhe thot kjo është ajo e cila përputhet. Dhe thot kadesht Allahu Subhanu Teala që në vitin 741 si pas hijretit muslimanët ta ripërtrin, do me thonë këtë vend, dhe këtë minare ta ndratojnë bardh, do me thonë ta bëjnë të bardh. Pasi që krishterët e kishin djegur, do me thonë krishterët e kishin djegur, andaj e desht që të renovohet dhe të bëhet e bardh. Dhe kjo thot është prej mucizeve të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, sepse në kohën kur e ka thonë, ndoshta nuk ka qenë me këto cilësi, s'ka qenë e bardh. Mirë po pastaj, pas disa viteve, dhe me thonë pas qindra viteve, është bërë e bardh. Po ashtu edhe për xhamin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, ka transmitime se kur të vijë xhalli në Medinë, do të thoj ma hadhel kasru lebjet, kur do të shef prej në periferi, prej jashtë Medines, do të shef xhamin e pejgamberit a.s. do të thoj çka është ky pallat i bardh, çka është ky pallat i bardh, sepse xhamia do duket si një pallat i madh i bardh. Në kohën kur e ka thonë pejgamberi a.s. këtë hadith, xhamia nuk ka qenë në formë pallatit, ka qenë shumë modeste dhe nuk ka qenë e bardh, do të thonë s'ka mbishtunduar, s'kam bisunduar në gjyra e bardh mbi atë xhami. Mirë po, ka dishtë Allah subhanu tala që tash pas më shumë se 1000 viteve, do më thonë rindërtimit bëhet që të zgjerohet atë shumë xhamia pejgamberit a.s. sa që duket si kur se tjetë një palat dhe duket prej disa kilometrave, do më thonë jashtë Medines. Kur do të zbres transmitimet, dhe me thonë hadithi Nuas ibn Semanit e përmenë se kur do të zbres Isa a.s. do t'i ketë dy dorët e ti, dhe me thonë do t'i ketë në krahët e melekve, do t'i ketë në krahët e melekve. Dhe përmenë këtë hadith se çdo qafir i cili do t'a nuhas erën e ti do të vdes, më thonë në afërsit e ti. Ndërsa sa i përket dëgjallit, e kemi përmendur, më thonë edhe kur kemi folë për dëgjallin, se dëgjallit do të filloj të shkrihet kur do të ashof Isa a.s. Çdo qafir tjetër do të vdes, më thonë do të vdes, ndërsa dëgjallit do të filloj të shkrihet, dhe si kur të lej Isa a.s. këtë formë do shta edhe komplet shkrihet. Mirë po, nuk do t'a lej dhe do t'a vras me thikën e ti. Argumentet e zbritjes së Isaut alayhi salatu wassalam. Thot Allah subhanahu wa taala për të në surën Zuhruf, thot wa innahu la'ilmun lis-sa'a. Dhe në një lexim apo kiret, la'alamun lisa, për Isaun a.s. thot, dhe ai do tjetë shenj e kiametit, dhe ai do tjetë shenj e kiametit. Në një ajet tjetër thot, wa kaulihim inna katelna l-mesiha Isa ibn Maryam, Rasul Allah, dhe për shkak, do me thonë, kur përmend, se pse janë malkuar, jahudit thot dhe për shkak se than ne kemi vrarë Isaun alayhis salam. Allahu subhanahu wa taala thot wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum.
E ata as nuk e kanë vra, as nuk e kanë kryqzuar. Mirë po ju ka dukur ashtu. Më thonë, në shikim tyre kanë mendu se e kanë kryqzu Isaun a.s. Mirë po nuk është e vërtet. Pastaj thot, më thonë, vazhdim, wa im min ehlil kitabi, illa le ju minen në bihi, dhe nuk ka vetëm se prej ehlu kitabi do të ketë njerës që do t'i besojnë ati, si, dhe më thonë, si duhet, me besim të sakt, se tash ehlu kitabi besojnë se është biri Zotit. E disa madje e konsiderojnë edhe Zot. Mirë po thotë Allahu subhanahu wa taala, para se të vdesë Isa a.s. nuk ka vetëm se do t'i besojnë ashtu si duhet. Prej ehlu kitabit vetëm se do t'i besojnë në atë formë në të cilën duhet. Në basë tyre dy ajeteve, do më thonë të e para thot nuk e kam vra. Të e dytë e thot, para se të vdes, do t'i besojnë ati si duhet. Kjo të regon se, me argumentim nga Kurani famlartë, se Isa a.s. do të zbres dhe do të vdes. Pasi që në kohën kur ata thonë se ka vdek, ai nuk ka vdek. Po ashtu pre argumenteve është se Allah i ka thonë, inni mu te ofike o rafi u ke i lej. Une do të bëj që të vdesësh në gjumë dhe do të ngriti. Më thonë do të bëj që të të zonë e gjumi. E te ofi përdoret edhe për atë i cili e ka zonë gjumi. Thojnë djetarët kjo formë, si kur tishte për qëllim vdekja e thjesht, nuk është diçka e veçantë për Isaun a.s. Si kur tishte për qëllim me ngritjen, vdekja e thjesht, s'ka nevoj t'i përmendet, se gjithë njerëzit, do më thonë, shpirti ju ngritet, nuk ka nevoj të veçohet me përmendje. Mirë po, për arsye se Isaun a.s. Allah subhanahu wa taala e veçoi me përmendje, kjo tregon se nuk është ngritje e zakont, nuk është vetëm ngritje e shpirtit, po është ngritje e shpirtit dhe e trupit. Kjo tregon se është ngritje e shpirtit dhe e trupit. Se i përket argumenteve prej haditheve të Muhamedit a.s., prej tyre është edhe hadithi që transmetojnë dy shekhet, apo Buhariu dhe Muslimi nga Ebu Hurera radiallahu anhu, se i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما عدلا. Pasha atë në dorën e të cilit është shpirti im, thot, ka gati se është afruar koha kur do të zbresë mesin tuaj Isau a.s. Fejek siru salib do të athej kryqin, o jek të lul khinzir do të avras derin, dhe o jeda ul harb dhe do të ndalet lufta në kohën e ti, o jefidu l mal hatta jek, la jek beluhu e had, dhe atë shumë do të përhapet pasuria, do të zbres bereqeti, sa që nuk do të kesë njeri i cili do të pranoj malin prej tjetër kujt. Pse? Sepse nuk kanë nevoj, dhe më thonë do të zbres bereqeti, pas vrasjes e dëgjalit do të ketë vite të qetsis dhe të bereqetit për besimtarët. Transmeton Muslimi nga Xhabiri radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, la të zalu taifetun min ummeti ju katiluna ale lhak, do të vazhdoj një grup prej umetit tim dhe do të luftojnë në të vërtetën, dhahirine ila jomil qiyame, derin ditën e gjykimit. Pastaj thot fejen zilu Isa ibn Maryam, duke qenë ata në këtë gjendje, do më thonë duke luftuar në rrugën e drejt, në mesin e tyre do të zbres Isau aleyhi salatu wassalam. Fejekul emiruhum, atëherë thot udhëheqësi i besimtarve, ai i cili do të jetë imam dhe do të jetë mehdiu, do më thonë, duhet jetë imam Mehdi, unë basë të transmitimeve tjera, dhe pse këtu nuk e përmend,
do t'i thoj bujrum, dil ti, pasi që do t'a di në bas të ilmit që ka dituris në lidhje me zbritje në Isaut a.s. do t'i thoj dil ti imam, do me thonë shenë respekti. Mirë po Isa a.s. nuk do t'pranoj, do t'i thoj ri, sepse badu kum umera u bad, disa prej juve janë emira të disa të tjerve. Do me thonë kështu vu ka ndëruar Allah subhanahu wa ta'ala. Thonë djetarët kjo është argument, se Isa a.s. do të zbres, kur do të zbres, do të zbres si njeri i thjesht, e jo si pengamber. Sepse pas Muhammedit a.s. nuk ka më pengamber. Kjo dihet qartë. Dhe thuhet në bazë të disa transmitimeve, si që do të përmendim, se Isa a.s. kure ka kuptuar vlerën që e ka umeti Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, në më thonë që e ka vlerën e madhe, e ka lutur Allah subhanu tala që ta bëj prej umetit të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe për këtë shkak edhe Imam Dhehebiu, dhe më thonë, e ka përmendur kur ka folur për sahabet, e ka përmendur edhe Isaun aleyhi salam. Ka thonë, peamberi Allahut, po edhe ashtu sahab i të dërguarit të Allahut. Pse ka thonë sahabit dërguarit Allahut? Prej kushteve të sahabiut është që ta takoj, ta shoh të dërguarin e Allahut. Isa a.s. e ka parë të dërguarin e Allahut natën e Isras dhe Miraxhit. Dhe më thonë, qiell është takuar me të dërguarin e Allahut sallallahu aleyhi wasallam. Dhe ngritja e Muhammedit a.s. si pas besimit të ehlisunetit, dhe më thonë natën e Isras dhe Miraxhit, ka qenë me trup dhe me shpirt. Nuk është ngritje vetëm shpirtrore, jo, me trup dhe me shpirt. Ka qenë ngritje e Muhammedit a.s. Ndërsa Isa a.s. ne besojmë se është pashtu i ngritur me trup dhe me shpirt, dhe është i gjallë në qiell. Më thonë, dhe në këtë formë janë takuar. Thotë Pamberi a.s. dhe më thonë, kure ka qërtuar Omerin adjallon se e ka pas një fletë të Teuratit, e ka gjetë Omer Adelon edhe ka qenë me andorë. Pamberi a.s. i ka thonë leje këtë, sepse nuk ke nevoj të mjafton, du me thonë, Kurani dhe hadithet e mija. Dhe Omer Adelon e largonat të fletën. I thotë Pamberi a.s. Pasha Allahun, jo të vrati, po edhe Musaj a.s. si kur ti ishtë gjallë, nuk do të kishë zgjidhje tjetër, vetëm se të më pasoj mua. Do me thonë Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Kjo të regon se dhe Isa aleyhi wasallam dhe të vijë, do me thonë si pasua si Muhammedit aleyhi wasallam dhe do të gjykoj me Kur'an dhe me sunetin e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Po ashtu prej argumenteve është se Pamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë në hadithin që transmiton Imam Ahmedi nga Ebu Hurera radiallahu anhu, ka thonë Pamberi aleyhi wasallam, pejgamberët e lëmbia, do me thonë ikhve, janë vlezër, ummahatuhum shatta, edhe pse i kanë nonat e ndryshme, mirë po fejnë e kanë, wa dinuhum wahid, fejnë e kanë një, do me thonë janë vlezër në fejnë, në besim. Çdo gjë që ata e predikojnë, e thojnë, është prej fesë se Allahut subhanahu wa taala, dhe besimi i tyre është i njëjtë, nuk ka kundërthënje, do më thonë. Këto që kanë ngelur prej peamberve tjerë, kinse pasuesit e tyre, kanë devijuar nga besimi i peamberve, nuk janë në atë në të cilën kanë qenë, do më thonë, pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala. Këto janë disa prej argumenteve, në vazhdim të hadithit, do me thonë, thot, wa innehu nazil, dhe të adini se Isa a.s. do të zbres pa tjetër, fe i dhara i të muhu farifuhu, kur ta shifni, thot, farifuhu, pranojeni atë, apo njiheni atë. Prej gjërave që duhet ditur është se hadithet për zbritje në Isaut a.s. janë mutawatir, do me thonë janë hadithet të pakontestueshme. Transmetohen transmitimet shumëta prej sahabve të shumët, do me thonë prej rrugve të shumëta, si që thonë djetarët e hadithit, dhe kjo arin deregje në tawatur, do me thonë janë në deregje që nuk mund të mohohen.
Dhe ka prej dietarëve që thonë se kush e mohon këtë lloj hadithit del prej feje. Sepse është i zbritur në, do të thonë i transmetuar në formë të pakontestueshme. Shumë prej dietarëve, do të thonë e kanë përmendur këtë se hadithet e zbritjes së Isaut alayhis salam janë mutawatira. Do thonë janë në gradën më të lartë të saktësisë. Sepse mutawatir të watur, dhe më thonë përveç saktësis që është sahih, përveç kësaj, dhe më thonë se zinxhirin e ka të sakt, ka edhe shumë transmitime, më thonë me dhjetra transmitime. E kjo e bën që tjetë, dhe më thonë, në deregjen më të lartë të saktësis. Djetarët që e kam përmend, këtë, dhe më thonë, për ulemave të më hershëm dhe të më vonshëm, janë Ibn Gjeriri, mufesiri njohur Ibn Gjerir e Taberi, po ashtu edhe Ibn Kethiri, rahimehullah. Prej djetarve të më vonshëm janë Ahmed Shakiri, Sheikh Ahmed Shakiri, Sheikh Muhammed Nasiruddin El Albani, dhe shumë djetarë të tjerë, do më thonë, ky dietari përmendet edhe thonjet e tyre bukfalisht, mirë po për shkak të kohës, ne i përmendëm vetëm ata dietarë të cilët e kanë potencuar këtë gjë. Urtësia prej zbritjes së Isaut alayhis salam. Dietarët e kanë përmendur se çfarë urtësie ka që Isau alayhis salam do të zbres. Prej gjërave që i kanë përmendur, domethënë si urtësi të zbritjes së Isaut alayhis salam, e para është kundërshtimi jahudive, cilët pretendojnë se e kanë vrarë Isaun alayhis salam. Jahudit po thojnë se e kanë vrarë. Allahu subhanahu wa taala ka dëshirë që t'i kundërshtojë, domethënë në thënien e tyre se e kanë vrarë Isaun alayhis salatu wassalam. Andaj Allahu subhanahu wa taala do ta zbres atë. E lejse do ta zbres si kundërshtim, domethënë për thënien e tyre, po ashtu do ta vras mbretin e tyre, të cilët ata e presin si mbret, e që është Dejjali. Disa dietar tjerë, domethënë atë që e përmendëm më herët, e kanë përmendur se prej urtësive, do më thonë se Isa a.s. e ka gjetë në Injil vlerën e umetit Muhammedit a.s. Vlerën e umetit të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Andaj e ka lutur Allahun subhanahu wa ta'ala që ta bëj prej umetit të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Për këtë shkak edhe si që përmendëm, Imam Dhehebiu e përmend prej sahabëve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra përveç asaj se është pejgamber, edhe kur do të zbresë, do të zbresë si pasuesi i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Urtësia e tretë është se do të zbresë për shkak se duhet të vdes. Dhe Allah subhanahu wa taala ka caktuar që sesilli njeri të vdes në tokë. Do të thonë zbret sepse i ka mbetur, përveç urtësive tjera, do më thonë mësimeve tjera, është sepse i ka mbetur, do më thonë një piesë e pakt prej e gjelit të ti, andaj zbres që të vdes në tokë. Urtësi tjetër që e kam përmendur dietarët, urtësia e katërt është se zbret si përgënjeshtrues i krishterve. Në mënyrë që ta tregoj se nuk është as Zot e as biri Zotit, po është pejgamberi Allahut, do t'i kundërshtoj ashiqare në pretendimet e tyre. Më thonë kjo është prej urtësive. E po ashtu kur do të vdes dhe ata që i kanë besuar, dhe më thonë do t'a vërosin, kjo tregon është për argumenteve më të qarta se ai është njeri dhe nuk është bir i Zotit.
pse është bash Isa a.s. pse është gjedhur nga Allah subhanu tala për të avrar dhe gjallin për t'i kryer këto misione, do me thonë, para kiametit. Për shkak se si që përmendet në hadith për Amberit a.s. Muhammedi a.s. ka thonë, ene eulen nasi bis e bni mërjem, unë jam njeri ju më parsor për Isa a.s. sepse lejse bejni o bejne hu nëbi, sepse, thot për Amberit a.s., mesmeje dhe në mesti nuk ka pejgamber tjetër. Mesmeje dhe në mesti nuk ka pejgamber tjetër. Me çka do të gjykoj Isa a.s.? E përmendëm edhe më herët se gjykimi i Isa a.s. është sipas shëriatit Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Do të gjykoj pra me Kur'an dhe me sunetin e Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe nuk do të zbres me shëriat të ri. Sepse nuk i takon dikujt që të zbresë si pejgamber pas Muhammedit alayhi salatu wassalam. Pejgamberi alayhi salam ka thonë le ukane Musa hayyan sikur Musa alayhi salam të ishte gjallë, ma wasahu illa ittibai. Nuk do të kishte rrugdalje tjetër përveç se të më pasoj mua. Pre argumenteve që e tregojnë këtë se do t'jes pra si pasua si Muhammedit a.s. është se do t'bëj haqë, do më thonë do t'shkoj haqji. Transmeton muslimin sahihun e ti nga Handhale el Eslemi, radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, pasha atë në dorën e të cilit është shpirti im, le ju hellen në ibnu Mërjem bifegjir rauha, biri i Mërjemës, Isa a.s. do të bëjt të lbijen, do me thonë, bifet gjirauha, kjo është një vend mes Mekës dhe Medines, dhe në këtë vend, Isa a.s. do të thoj të lbijen për haqë, për të bërë haqë dhe umre, thotë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Prej veqërive, pra, pas zbritjes së Isa a.s. është se do të përhapet bereqeti, do më thonë pasi të vras dhe gjallin dhe pasi që të bëj dua kunder je gjujgj me gjujgjve, të cilët do të dalin pas dhe gjallit dhe nuk do të mund t'i luftoj askush. Pejgamberi a.s. thotë nuk mundet ata t'i luftoj askush, sepse janë në numër shumë të madhë dhe janë, do më thonë, janë kam fuqi shumë të madhe. Pas kësaj, kur do të dalin një gjyq me gjyqët, Isa a.s. do të bëj dua që Allah subhanahu wa taala t'i shkatroj. Dhe pas kësaj, do të mbisundoj rahatia dhe qetësia në tokë. Dhe njerëzit, pra do të kenë bollok, sa që askush nuk do të pranoj sadaka. Sa do të qëndroj Isa a.s. pas zbritjes së ti. Ka dy transmitime për këtë qështje, dy hadithe, do më thonë, njëri thot se do të qëndroj 20 vjet, apo 40 vjet. Transmitimi tjetër thot 7 vjet. Më thonë, një transmitim thot 40 vjet, një transmitim thot 7 vjet. Të dy transmitimet janë të sakta. Cila është zgjidhja, do më thonë, 7 edhe 40. Djetarët e kanë dhonë zgjidhjen edhe për këtë. Dhe më thonë, djetarët, Allah ishë përbleft, nuk në kanë lënë të hutuar që të ketë, dhe më thonë, mos marveshën lidhje me këtë. Nëse ka dikush e din këtë, mund të apërmendit. Dhe më thonë, mirë po ajo që e kanë përmend djetarët është se thonë 40 vjetë, hadithi që thotë se do të ketë 40 vjetë kur do të vdesë, e ka komplet jetën e ti, se kur ngriti ka pas 33 vjet plus 7 që përmenden hadithin tjetër bohen 40, ashtu hadithi që thot 7 e përmend kohën pasi që zbret. Më thonë dhe kjo është prej oratoris për amberit sallallahu aleyhi wasallam, që në ka thonë dobi, ka thonë 7 që do tjetë
në tokë 7 vjet dhe ka thonë 40 që ta dim se sa vjet i ka pas kur është ngritur. Në më thonë 33 vjet i ka pas kur është ngritur dhe edhe 7 qëndrimin tokë, 40 vjet do tjetë kur do të vdes. Ky është pra sqarimi dietarëve në lidhje me vdekjen e Isaut alayhiselam. Dhe këto janë pikat shkurtra gjërat më kryesore që duhet t'i di, në më thonë muslimani, në lidhje me Isaun alayhiselam dhe në lidhje me zbritjen dhe vdekjen e ti alayhiselatu wassalam.